Shiko, por jo, nuk është e imunizuar. Të bëj pyetje më konkrete. Duket që jo më dëgjoj, më dëgjoj. Mbështetja e parlamentit nuk është se do jetë për nevojat e SPAK-ut. Edhe sot nuk pash ndonjë kryesisht nga majoranca, ajo është. Pra, ky SPAK mund të punojë në këto kushte, pra pa një lloj rritje të njerëzve që kërkon dumani, pa ndryshimin e ligjit që ai kërkoi, vetëm ndryshim ligji që doja tha, do ishte vetëm të mihiqet kjo pjesa që të mos merre me çështje kot, të një korrupsioni banal ku mund merret një prokuror i rrethëve. Pra, këto ndryshime majoranca të paktën ka lënë kuptohet që s'ka ndërmend t'i bëj as parlamenti. Mund ta çojë përpara SPAK-u punën e vet, misionin e vet. Atë mision kanë marrë përsipër të bëjnë. Dhe në këtë kuadër nuk është problemi se po nuk u bën ato, ata nuk do të bëjnë detyrën e tyre. Ata kanë marrë përsipër këtë gjë dhe normalisht që do të ecim më tutje. Se fatmirësisht kemi dhe partneret të cilët po e nxisin dhe po që i japin vërtet një hop shumë të madh. Por dua të them këtë gjë që çështja e abuzimit, korrupsionit, qoftë edhe bashkëpunime me krimin e organizuar, vërtet është ka një shtrirje shumë problematike. Dhe ku mund të them që edhe SPAK-u vet realisht nuk është imunizuar. Po. Fakti që edhe operacioni fundit ku një pjesë eksponentëve të cilët sot mund duhet ishin në pranga, por që ikën dhe ishin të lërmëruar dy ditë përpara, dy orë përpara, nuk ka rëndësi se si. Ka rëndësi koha. Kjo tregon që fatkeqësisht kemi një problematikë dhe unë e pash Dumani kishte edhe i shqetësirë brendshëm cilën ai padyshim do ta ruajë institucionin vet. Por që ky është një problematik i cila kërkon pikërisht mbështetje. Pra po thua që mendoj nuk mund ta ngrihet brenda SPAK mund të çdojnë në këtë luftë. Mund ta ngrej këtë lloj problematike kur përball ka element të cilët janë subjekt të ligjit, cilët subjekt i SPAK. Kjo është çudi e madhe, ha? Ata vetë madje disa deputete theksuan këtë dhe çudi, nuk e di, ndoshta këtu do duhej një rregullim ligjor, ose është tjetër gjë, prokurori i përgjithshëm mund të raportojë se nuk e ka subjekt pikërisht punën e deputetit. Kjo është por prokurori special. Po. Dhe ka marrë mision pikërisht këtë gjë. Por ky është edhe momenti për të thënë edhe për të parë se mbështetja për SPAK-un është një domosdoshmëri e madhe. Edhe në momente kur ne shikojmë që politika mund për interesat saj, mund të bëj pengesat ligjore apo teknikalitete tilla që realisht mund devijojnë problematikën, ne vetë duhet të jemi shumë trysnues për të mbështetur SPAK-un. Nuk është problemi për të thënë kritika SPAK-un, mund të ketë, më patjetër, njerëzor janë dhe ata. Mund të ketë dhe aspekte edhe prokurorëve që janë aty që mund të kenë devianca të tjera të shkuarës, lidhje me politikën apo me aspekte të tjera. Jo, unë për shumë, Plator, unë mendoj që gjithë dosje aspekti, e fund që ne pam, unë kam përshtypje në qofë se nuk do ishte vetë Dumani, në atë dosje kam përshtypje nuk do ishte quar për para me gjithat volum pune. Tani, ajo është merit e ti personale me sa duket. Me sa di, prende për të mund, se ndoshtë edhe këtë SPAK-u nuk punojt Të gjithë me të njëjtin ritëm. Po. Edhe ky mund të jetë problematik. Unë prandaj thash, pas shqetësuar dhe herë pas here ishte edhe emocional. Gjë që tregon që ka një shqetësim më tepër të brendshëm se sa në përballje me politikën, me klasën politike. Herë pas here i kanë bërë qëndrime shumë të forta dhe deklarata shumë të prera. Okej. Okay. Problematika e brendshme është ajo që shpeshherë ka influenca, apo induksione, që vjen qoftë nga bota politikës, apo ca më keq pastaj nga bota e krimit, cilët realisht do të vini shumë pikpyetje. Por është momenti për ta mbështetur. Patyshim, dhe besoj media, një pjesa e shëndetshme e medias, po publik e shëndetshme, prandaj thash, pjesa e shëndetshme e medias, por publiku ndërsi ka qenë shumë mbështetës.